U përshëndes shikues të Report TV, mirë se vini në hapësirën informative. Jemi bashkë fillimisht me titujt kryesor. Opozita mbajti protest kombëtare me bllokimin e rrugëve në 5 pika kryesore të Tiranës. Në nisje policia tentoi të shpërndajë të hap qarkullimin për qytetarët e mbetur në trafik, episode që çuan edhe në përplasje fizike si flamur noka që goditi me grusht efektivët. Për më shumë se një orë aksioni opozitës ngriu pa fjali me asnjë lëvizje, duke shfaqur tendencën për të kapur më domos 3 orë bllokim. Gazetari Artan Hoxha kishte vetë një llogari në SKJCC dhe bisedat i zhvillonte vetë direkt me kreun e organizatës kriminale ndërkombëtare Suel Çela. Sipas SPAK, ata i skenuan një kërcënim gjoja ndaj gazetarit nga familja Çapja, përgatitën mesazhe dhe fotot, ndërsa vetë gazetari e deklaroi në emisionin live përballë Ramës. Me një plumë në kokë në oborr u ekzekutua ndërtuesi Eduard Reçi. Report TV siguron pamjet kur qëllohet 52-vjeçari për shkak të një konflikti të pronësisë. Gjykata la në burg autorët e dyshuar, policin e komisariatit nr. 2 Shkëlqim Dukaj dhe të vllajin. Autori i dyshuar i vrasjes së Martin Canit u transferua nga spitali privat Kukuroi në institucionin e të miturve në Kavaj. Shoku i tij u dorëzua në polici, por rezulton se nuk ishte i pranishëm momentin e vrasjes. Kryeministri Edi Rama nisi konsultimet për mbylljen e TikTok dhe Snapchat dhe njoftoi projektin e monitorimit me kamera të mësimit ku do të kenë akses edhe prindrit. Vetë prindrit propozuan hapjen e një shkolle speciale për fëmijët problematik. Në një fjalim drejtuar kombit, Benjamin Netanyahu konfirmoi se e pranon armpushimin me Libanin, por paralajmëroi se do të kundërpërgjigjet ashpër nëse e shkelin. Pritet pas pak minutash fjalimi i presidentit Biden e më pas ja i Macron. Pas idoli e dyta në botë, skiatorja Lara Kulturi synon të jetë kampione bote. Për Report TV, kreu i federatës Elvis Toçi thot se nuk e priste një maturim kaq shpejt të Kulturit dhe është i sigurt se do ta bëjë krenar vendin edhe në të ardhmen.